kështu zyrtare, se Toy Story Land, toka e mbushur me lodra të frymzuara nga filmat e dashur të Toy Story, do të hapet për mysafir në studiot e Hollywoodit me 30 qeshor të këti viti. Toy Story është një film amerikan i prodhuar në vitin 1995, i cili është krijuar nga Pixar Animation Studio për Walt Disney Pictures dhe është filmi i parë me gjuhë të kompjuterizuara. Filmi përqendrohet në marrëdhëniet midis Woodit, një kugël cowboy i modës së vjetër, e cila u realizua nga aktori amerikan Tom Hanks. Dhe në anën tjetër, ishte karakteri Buzz Lightyear, një astronaut i realizuar nga aktori komik Tim Allen. Me copat të skenave të filmit, atraksione dhe përvoja nga Toy Story, rikthimi i kësaj historie do të na sjellë shumë pranë lodrave tona të preferuara për atë film. Disa nga pikat kryesore në tokën prej 11 hektarësh përfshin një restaurant të quajtur Woody's Lunch Box, roller coaster familjare të quajtur Slinky Dog Dash dhe në fund një udhëtim me alien. If I send out the troops, will you all calm down? Recon post down. E krejt kjo udhëtim i skuadrës bazohet në setin e lodrave që e bëjnë lodrat e Andit në oborën e tij. Buzz, I would love to see you. Familje gjithashtu do të jenë në gjendje të bëjnë një rrotullim në disqet e alienit të rrotullimit, një grup lojrash galaktike që Andy i fitoi në Pizza Planet. Të vegjël, të huaj adoleshent apo edhe të moshuarit mund të jenë mysafir në parkun e lojrave të Toy Story Land. Lodrat përfaqësojnë kujtimet më të bukura të fëmijërisë sonë. Pse mos të rikthehemi një copë nga e kaluara dhe të harrojmë për disa orë realitetin?